zaventsminister i financave zotni Agim Krasni. Lidë të pavarësis, pa ansis, logari dhënjes dhe efikasitetit të johën kapacitetet e institucioneve me përgjithsi në fushën e sundimit të ligjit. We have a coffee break for 15 minutes, then we will rearrange the table so that we can start. Kosovë, ky proces do të udhëhiqet nga Ministria e Drejtësis, më lejoni t'ju falenderoj për ftesën që më keni bërë për të diskutuar lidhë Isabel Servoz Galluqi, shefe e gjyqit. Ministria e Drejtësis, në kuadrë të kompetencave të saj, është duke punuar vazhdimisht në avancimin e legislacionit penal, kundër korupcionit dhe atë të reformave gjyqësore, në kuadrë të sfidave të dala nga agenda evropiane në vend. Garantimi dhe mbrojtja e drejtave të qytetarve, luftimi i korupcionit dhe krimit të organizuar paraqesin para kushte që Kosova duhet të plotësoj si një shtet modern e demokratik, ku sundon rendi dhe ligji. Sot në Kosovë kemi prokurori dhe gjykata të mjaftueshme në tërë Kosovën dhe tani është koha që kemi drejtësi funksionale dhe të fitojmë besimin e qytetarëve në drejtësi. Lufta kundër korrupsionit, shpërlarjes së parave dhe financimit të luftimit të terrorizmit është një proces i vështirë dhe sfidues. Në angazhimin ton të deritanishëm kemi hedhur hapat e parë, por të sigurt duke krijuar parakushte ligjore dhe resurse për të luftuar këto dukuri. Në këtë kontekst, Qeveria e Kosovës në janar të vitit 2014 ka aprovuar strategjinë dhe planin e veprimit për parandalim dhe luftim të ekonomisë jo formale, pastrimin e parave, financim terrorizmit dhe krimeve ekonomike për vitet 2014-2018. Qëllimi kësoj strategji është redukoj ekonominë jo formale për 1% përgjatë viteve 2014-2018 dhe të rrezvlerë në aseteve të konfiskura e të përfitura në njërë të jashtë leshme. Cëllat janë të arriturat për gjatë periudës 2014-2016. Është themelu hierarkia raportimit që është e përbën ka 4 nivele. Qeveria, grupi punus qeveritar në nivel udhës, sekretariate dhe grupi teknik në nivel të institucioneve përgjese në zbatim të planit veprimit, ku është bërë monitorim implementimit planit veprimit dhe arritjes indikatorve të performances. Si rezultati funksionimit, mirëfillt mekanizma monitorus dhe raportus, dhe në fund vitit 2016 kemi realizim për 76% planit veprimit të strategjis, dy objektiva tërsisht implementura. Objektiva e parë që ka të bëjmë ngritin e vedijes për ekonominë jo formale dhe krime financiare, dhe objektive tretë që ka të bëjmë me promovimin e procedurat të inteligencës, hetimit, të ndjekjes penale dhe gjysore. Krimi grupin ndër institucional, mes institucionet dhe agencione zbatuset ligjet, për shënjestrimin e top rastet krimeve të rënda financiare dhe të korupcionit. Cëllat janë rezultatet operative. Ngritja e vazhdueshme të hyrat përgjithshme bugjetore, ku gjatë periudës 2014-2016, kishmi një rritje prej 6.6% ose në vetë rrëth 94.6 milion euro në rritje mesatare. Ku të vëshëja shënoj një rritje prej 7.5%, të ardhat personale 11.3%, të ardhat nga administratat të atimore në përgjithësi rrëth 9.6% për gjatë viteve 2014-2016. Raportet të dyshimta për shpërlarjet parave dhe financim terrorizmit pranuar nga njësia inteligjensës financiare në mesatare ishë 103 raste për gjatë viteve 2014-2016.
2016, ndërsa hetimet e filluara për krime financiare shënuan një rritje përgjatë këtyre viteve, mesatare në mbi 2000 raste ose në vitin 2016 ato rritën për 2000. Judiciary, prosecution and public procurement are some of the essential areas where corruption occurs. I think we've already heard all the numbers and all the aspirations of Kosovo on the European path, so I don't want to repeat that, but I want to link it somehow to our everyday reality. During the times when we are working hard to improve our efficiency, to improve quality of our work and reduce cost, to secure success for Kosovo on the single European market, corruption is too costly, and I don't think that Kosovo can afford corruption. The money that is lost in vain in corrupt behaviors would certainly, I'm sure everyone will agree, could be put to a better use. For example, education or healthcare. And I think education is also an area where we need to join our forces by our everyday conduct, by showing the best example to the young Kosovo generation, to demonstrate on specific examples that corrupt behavior is unacceptable and that it's something that is not normal. It's not just about systems. We may have fantastic systems, but at the end of the day, personal behavior is something that plays a massive role with regard to corruption. Mendoj se